Komuna jonë për vite me radhë ka mbetur e pazhvilluar. Fshatrat tonë vuajnë për ujë të pijshëm. Rrugët janë lënë pa përkujdesje. Mbeturinat nuk menaxhohen aspak, ndërsa rinia jonë e talentuar nuk ka kushte moderne për ta zhvilluar jetën sportive. Ne me ekipin tonë jemi të vendosur ta ndryshojmë këtë gjendje. Së bashku me ju do të ndërtojmë stadium modern, do të sigurojmë ujë të pijshëm, do të digjitalizojmë shërbimet komunale nga ku mërgimtarët do të kenë qasje më të shpejtë dhe efikase. Do të largojmë çdo deponi dhe do të krijojmë njësitin e zjarrfikësve që do të garantojë sigurinë e secilit prej nesh. Koha është për ndryshim. Koha është që të dëgjohet zëri juaj, sepse zëri juaj vlen. Një zë për të ardhmen. Voto numrin 7.